O, Met Hyseni, pidhi rëve. Bëri Meti. O, ta qifsha familje, Met. Doli Meti, mor pidhi motrës. Mëngjesi. O, Met, ku je, qifsha familjen? Ku je, qifsha djalin? Kujtë se të kam harrun, që ku të qirë, të kanë të jem ankth i kosovarëve. Hy pidh rëpsh. Kur e keni videon ke Instagrami. O vlla, vetëm desha me thonë se kena hapi GoFund, e kena një të smut, e kena ke Instagrami jem, Xhemal Uka bash. Qa ma privat, o vlla? Jo, vetëm thjesht me u thonë njerëzve tu. Kush është anej, e kam Instagramin Xhemal Uka bashk, e keni ke Instagrami, e kena një të smut, do të ma një mu. Pa, më ma që të qenë story, vlla. E kam qitë story, vlla. A i të rritë kuqa apo një meki? Pasha Allah, di kanë e kanë re, vlla. Edhe kena menu, kena Qa po thua, pa blek? E keni të Instagrami, qëra, po s'besove, qëra ta këshyrë njerëz të tu. Këshyrë një o njerëz, se s'beso, nëse këto nëse ndu rrej. Pasha, pa, bënë djoli mirë, se valloj. Bënë Po djoli kam mirë. respekt për ty, vlla. Valloj, edhe unë kam respekt, po me s'bi kuqe se Jo, gjina, pasha. unë u preka se vjet gjina kur ka nevojë minimu dikush. Po qysh me mos më prek, a ke pa vidin apo si ke pa? Jo, Oh my God. nuk kqyre, nuk kqyre në budallakia, unë veç senet mira kqyre. Po për apo senet mira, hall ka, hall njeri. Instagrami Xhemal Uka pas, vlla, Xhemal Uka pas. E qa u bo me to, po blek? E kanë myt, vlla. Pasha Kush e ka? familjen. Qa kanë bo? A njef Strezinjën, vlla, në Izinjën, a njef. Kën? Noizin, vlla, në Izinjën, në mes Ma që Strezinjën. njuhem, se këtë njuhem, ma po. Na e kanë rre një vlla edhe puna tita është shumë keq, vlla. Këtë kam qefës du me bo stërvitje me ta më ushtru fitness. Po kjo është në Kosovë, larg. Ja, nuk i shon Kosovort, ky ja se po më shkruaj Ja, ke vlla. komente, ky i shon Kosovort. Ja, Se unë cili qaj njeri njerëz bën të gabim qirë. ka njëherë. Se Unë se njerëz cili të njeri edhe qirë. na kena bo, ky nuk i shon, te unë si ka shon kur Ja, këtë unë si vlla, ka shon. si janë bo, pasha familje. E, vlla, kush don ke videon e keni në Instagram, po i thirri aty në tuve, jo rritë sot i familjen, e kena më hap një GoFund ma një mu një fjalë. Edhe e keni Instagramin Xhemal Uka. E qa ka nevojë me Xhemal nimue? Uka bash. Ha? Qa ka nevojë me nimue? Vlla, tash nuk i dihet puna ti vlla sa mund zgjasin operimet senet. A kupton se do të më ashtru me një spital shumë të fuqishëm? Jo spital do si do vlla, se nuk e marr kush dorëzim. Do të më ashtu në një spital të fortë. Respekte për ty të rritë sot i familje. Hajde vlla, ej, ciao, kismet. Se avllau jon, avllau jon, shqiptar jon vlla. Respekt. Rritë sot i familje. Hajde, ciao. Respekt. Pash familje për njerëz. Bona krejt pash Kosovë, Shqipni, e nimojna njerin fjalë. A është mallo vlla, e nimojna njerin fjalë. Me ty seni prej Kosove. Na e kanë mytë mëre pasha familjen, ka ka ka, gi gi gi, sa fort më rri gjushin mëre. Ka ju Shqipnis pasha familjen, ju një pa shpirt më vlla. Qysh mëre ma re njerin që ashtu, a vllau jo, qysh mëre mi gjujt njeri që ashtu, ka, u kres. E keni myt njerin, ka, ju Shqipnis pasha familjen, ju jeni pa zemër mëre, ju zemër mëre s'keni, që erdh Erjona Rushi. Hajde, u lut ku jere, varikars. Shkoni mëre të Instagrami Xhemal Uka bosh. E, o. Kush jeti më qifsha jo? E më fire. E më jam rregulluar më fire. Sa Mire. bukur jam bërë. E më, s'me futëm më në live fare më fire. Te rujtë Po zoti jo, ti të më familje. put mua. Gjysë qiva rëp, ti ki mallku në burg, unë do të qi rëp. Deksa në mos të ka mallkuar, me Më zemër jo. qifsha rëp, je ku i Jo ki me njerëz, po. zemër, jo me zemër, jo me zemër. A, ja me zemër, ose the jo fare. Sa e shumë tu me je. E më Faleminderit. fire. Të me gjëra që i tërë më fire, të hani copë mut më fire, se ti qa për mut. Ti ke për të vdek, ti je rracë të gjenerume, ti je shtri. Jo. A ka shumë korë si puna jote? Hajde, do vish në Korçë. E bën e qik magji. Jo, s'bëj magji. Do na poshtë, do na poshtë twerk. Ti të shkoj filxhanin letrat. Na bosh twerk, moj. A di të bosh twerk? Po. Po nëna jote, kishte vdek nëna jote? Ja ku e kam. Ja erdhi ky rëpqimi, erdhi ky. Hare re qifsha rëp sarandjot. Hare qifsha familjen. Ku je sarandjot rëpqimi? Ku je qifsha familjen? Dil jashtë. Dil jashtë se do famë ti pidhë rëp. Një që ka morë të Do famë pidhë rëp. Mirë që ka morë të rëzim se, se një këtë njëri. Ariana, të ka morë malli për mu? Kush është më i mirë i TikTokut, qifsha rëp? Fajeri. Po normal se mund të më marrësh në gojë, se unë jam ma famozi, qifsha racën. Hyp tek të familja me kancer, racë e digjenerume. O Latifi, se ti qiva rëp. Kush e don, kush e don? Po, fa, okej Alesi, okej. Kena qeti super pjellë çuna. Thyt më bëje follower. Thyt folët të... Po do prishen këto. Se ty u e doni Në qesu patriot. Kena qeti super pjellë. O kena qeti super pjellë çuna do na boje twerk, do na shpërthej e kart. O ju ka rujt zoti familje mërsi jeni me mu mër legena. Thuni zotit faleminderit që jam unë mër legena, se mos pëlqen unë s'ka kuptim TikTok, o vari karsa. Na ka qeti pjellë ato në rrej nuk e di po vari karin. Merati, lëre në do të Heke thot o kar. Ka me jek më rrot kari. Shkoni ke video çuna, mos harroni me Hysenin. A kupton se harrohet ngjarja me Hysenit. O qifsha mot. Ku ma gjet një okërosë rrobash me qifsha se ma ka rryt karin. Fal ti moj rëpqime. Ah, Fal në i llav. Çfarë ke bërë? Ku je? Pa e gara qifsha rëp jashtë, jashtë pjedh rëp shmashko dhe ec bllok qifsha rëp. Ku je mo fire? Tu në Portugali jam. Mirë është ende. Mirë është ende. A të ftohto? Mu fire. Ja dobësuar mo fire. E, pjellë ropshë sa shumë këu me je. Ku ka pjellë mo që të futë shpi dyre? As për kave ja. Sa kile je bomi? 110. Shkoni ke Instagrami çuna, Xhemaluga bash, ju rrit zoti familjen. Kush e ka Instagramin tim bën ja kështu kopje. Good. Du ma shishe ta një herë, unë që kam ajerën. Ma shpërtheve karin. A shfiksua jo amika me mu. Jam djali mirë, mor burr. Jam djali mirë për çata. 110, qa 110 kari ti. Ti je 160. Qo herë kam, qo herë kam, lej telefonin, o for you. Mirë, po të gjytim i trend, do të bësh twerk? Ha? Jo. Ta kërcej Sari Lenë. Janë fut, a janë fut, janë fut agjent e Interpolit me të kap për zotin. Po si e pa zotin be o qifsha rëp, o Endri. Endrit. Po si e pa, si e pa be zotin më qifsha rëp. Po që Interpol kari më pjellë motrën, Interpoli kari. Ik mo Ora t'jaj mona. O rëpqi. Interpol kari. Interpoli, u sha tjere, rëpqime. Interpoli ynë për njerëz që kanë dënime me 5 vjet e sipër o pjellë rëp. Çfarë punë është e qenë? Si fshar, po si e pas zotin i jam pjellë rëp. Qo janë kamë? Me gjyti tren të bësh twerk. Ha? A të bësh twerk? Okej. Po. O, ma gjuni tren, ma kush ka i tren? Ju rritë zoti familjen, kush e ka i tren? Gjina lera, kem ka mallku në burg, unë sot ja qi familjen. Jo, vdeksa, nuk të kam mallkuar vdeksa. Pa them më mos tash nga burgu, më qif sharracën. Jo, nuk thash ashtu, jo, nuk thash me zemër. Ha? Po mos më merr më inatë. O zebi, se i si mua, i zebi. Am ka mallku më çuna, am tha atëherë vdeksh në burg, mos dash nga burgu, pa shkok Jo, nuk familjes. të thash ashtu vdeksa. O vdeksh, të vdek familja. A mani men mër çuna, a e shef mër si thojnë po, a e shef. A e shef po të qifsha familje. Jo, nuk të thash ashtu. Mirë, hajde ma mutin tani, bëj mutin ti e haje, s'kujton nga mutin tim. Po ta ti o të ta i quka mutin. Hajde edhe. O zebi, mua si si zebi, si. I si mon ami, toi comprends français no, zebi, zebi. E, Anxhon më, jo, çuna, para dy ditë që tu vdek familja ishin vra me thikë o karë. Me nërë familja, kishte kërcit njoni thikë, kishte vdekë i djali, gjynah, qia rëp. Mu kujtua i në Barcelonë, Kosovari. Gjina rëp të motër, të thonë si kam rëmë thika ti. Gjina se dhe i birë nana është kari që kari. Është kështu është ku s'di boks kari në pjellë, që të na derë në tokë. Ja shqipa motrën, ka ki ki ki, mangulin zemër. Qa kari, në të rritë bëj boksën. Më ka thonë njëri, hajde bo boks, është profesionist boksi, hajde thot mësoj unë ja boni, thot me dhonë lek, 200.000 lek mujta, ku di unë 200 euro, po i ka thonë se pastaj të rraf njerëz nëpër rrugë vari kari. E shkoni te Instagrami që Maluka pa ço pa twerk se çiva rëp. Të ngrihen. Ta u se të shiva rasën, se po të dhash famë. Na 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 na. Tundet kjo. Po për qefin e ti e tundet. E ke maj plosha, ke maj nan kurë fshtrit, një që ti fshtar racën, kur qarë të gjenerum. O, bo, bo. Share ti rëp të qime, se vjen, i lene i ujë banjë, se vjen era mu. I dhe ujë banjës, u qifsha racën, racë jefshish. I dhe ujë. Ju të qifsha gabelën e rëpëve. Shko i dhe ujë banjës në në qelpet, era familje digjenerume, keni po pallatin me ndru pallat. E keni qelp pallatin. Qo më ti, qo kërce muj. Qo kërce. E më fje, nuk qonë do të më fje, jam në ra. Qo u qifsha racën. Po unë të dhash famë, më unë të dhash famë. Që jam dhe famë ti, është sa bukur që nga borë. E më fire, e më fire kush E më fire kush theshte, unë theshnja. Hare ma thithia kare që që nge bo bukur në ftyrë, ma shpartheve kare. E më fje, ta maj kare në goj kështu më fje. Nuk më thot mua më më. E, qa më jerën ka, më i balen. Ka u bëj u qifsha rasën e digjenerume. Qoni i dhi ujë banjës, u qiva se pa në pallati. Na keni helmun era mut vjen shpi. E kemi të pastër. E atë pa që aja kurva shtrig, o i shtrig. Që që shpi është kanë Shqipëri rëpqimat. Të shpi si kanë nëpër nëpër Europë. Që edhe gabel edhe shpit mirë. E jo çuna, shkoni, shkoni ke Instagrami, Gjema Luka, shqipni Ahmet Hysenin. Mos e harroni. O zëbi, mua di si. Mua kafe zëbi. Ta vi sa, sa se 400 kilo, ma të do ma merë. Qo herë kam, qo herë kam qove ky shoku im, qo herë. Qo se të qiva këfuta blok. Jo, jo. Qo herë qove ky shoku im, qo. Qo, qo. Po dil. A, parti direkt. Ato, ato pjesa, pjesa. Pjesa. Ha? Pjesa. Qo, ik dil jashtë, ik jashtë se të qiva rëp, ik se të qiva rëp. Ti fsha racën. Po çuna, gjithë ke Instagrami që Maluka, kush e ka Instagramin ti? Ikni atje shitja Met Hyseni, mos e harroni Metin. Ja u rritë zoti familjes si gjynaf. Mos bani follower, e keni publik. Nuk e del o vlla, del me të zezë emri im. Shkoni gjithë ke Xhema Luka, boni atak. Si të du kanga, shumë e bukur. Respekte. E kam qa. Po pi alkohol e nisa për inat, doja me qi, po nuk po vishin djalë. Kena harru që kena kalu bashk, ama men sa u qishi për nat. Do pi alkohol e nisa për inat, doja me qi, po nuk po vishin djalë. Kena harru se na qi bashk, po tashti ke kap një tjetër më ke harru mu. Baby, ka se qa është dashnia, i kim diku larg, e qina na për bira. O vetëm ty të dua, o vetëm ty të du, dua, dua. Tu pi alkohol, e nisa për inat, doja me qi, po nuk po biri vjalë. Kush më shkrujt ja? Shkoni te Instagrami qoma. Shkoni te Instagrami. Shkoni më kartë Instagrami se do iki. Se bo direkt, zëpi. Ato. Bua. Un moment. Baba ka një laxho, as ku ka frikë. Se pa po ku zëpi 2000. As ke normal mo 2000 son max limit. O çuna ika e rrit zoti familjen. Ika sot me morë do leko ka se kam lekë të TikTok, kanë ngel qysh kur 2000 e ca euro. Jo rrit zoti familje, faleminderit për respekt. Ja shifshi drop Armando Kumarakut kush ja ka i notin. Respekt e ika. Respektin gjona mi qik ma vonë. E këse pa ti shira, ty kanë me kap, hajde ma kap karin, i këse qiva familjen.